Dini, gjithsesi ti këtë se bëndat. Ky është problemi jo. Ti e prezantuar shumë mirë, po këngëtari se bëndat. Hey, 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 hey. Kësaj herë nuk ka nën me din. Ma bo dhe zemra. Festën e ndrimit të natës në Klan Kosova e drejton Flori Mumajesi, i cili e bën atë që Alaudin Hamitin nuk e bën dot, muzikën. Flori, Klajdi Haruni, Artiola Toska, Shkurte Gashi dhe Bruno pushtojnë ninin me këngët e tyre. Natën e parë të vitit niseni me muzikë që u avlon gjakun. Me 1 janar në ora 21 ndrimi i natës me Flori Mumajesin.